Përshëndetje. Sot mbyllëm konferencën mesdhetare të grupit të kontaktit të OSBE-s. Kjo konferencë shënon pikën kulmore të angazhimeve të Shqipërisë në kryesimin e grupit të mesdheut dhe në të njëjtën kohë paralajmëron hyrjen në fazën përfundimtare të përgatitjeve për kryesinë e OSBE-s të vitit 2020 në përgjithësi. Përfitoj nga rasti për të falënderuar në veçanti Sekretarin e Përgjithshëm të OSBE-s për angazhimin e tij të vazhdueshëm në organizimin sa më cilësor të kësaj konferencë. Po ashtu, dua të falenderoj të gjithë partnerët mesdhetar për bashkëpunimin e hapur dhe vendet pjesëmarrëse të OSBE-s për kontributin përmbajtësor. Përgjatë këtij viti, ne kemi zhvilluar një numër të konsiderueshëm të takimeve në formate të ndryshme me të gjitha vendet anëtare të OSBE-s dhe po ashtu partnerëve të mesdheut, duke u fokusuar në çështje që përkufizojnë interesat tona të ndërsjellta. Mes tjerash në çështje si rinia, dialogu ndërfetar, siguria kibernetike, bashkëpunimi në fushën e energjisë e zhvillimit ekonomik e natyrisht edhe në adresimin e çështjeve që ndërlidhen me migracionin dhe luftën kundër terrorizmit. Në mënyrë të veçantë, gjatë këtyre 2 ditëve në Tiranë, kemi diskutuar për thellimin e bashkëpunimit edhe në një varg fushash tjera dhe nëse i formulojmë në mënyrë sistematike, atëherë ato janë si vijon: konektiviteti dhe digitalizimi, bashkëpunimi ekonomik, fuqizimi i rolit të rinisë dhe adresimi i sfidave të sigurisë në përgjithësi. Këto shtylla janë në shërbim të zhvillimit të shtuar të sigurisë së përgjithshme, të mesdheut dhe të hapësirës që shtrihet te vendet pjesëmarrëse të OSBE-s. Po ashtu, në këtë konferencë unë nënvizua edhe një herë diçka që është thënë në mënyrë të përsëritshme që prej aktit final të Helsinkut, se siguria e Evropës dhe siguria e mesdheut janë pothuajse të pandashme dhe një zhvillim në njërin manifestohet po ashtu dhe në tjetrën. Brenda këtij konteksti, ne nënvizojmë rëndësinë e jashtëzakonshme të thellimit të bashkëpunimit midis partnerëve tanë mesdhetar dhe OSBE-s. Sidoqoftë, duhet pasur parasysh se thellimi i bashkëpunimit nuk kërkon vetëm dialog dhe diskutime tematike, por në fakt nënkupton edhe disa ndryshime strukturore, të cilat në mënyrë tepër të kujdesshme duhet të mirren në konsiderat në kohën që po vjen. Në fakt, tashmë janë shpalosur disa propozime për disa ndryshime të vogla strukturore, por që do të kenë një ndikim të madh politik në marrëdhënien midis vendeve të OSBE-s dhe partnerëve tanë mesdhetar. E para është propozuar ndryshimi i emrit për të avancuar grupin e kontaktit të mesdheut në një grup partneriteti për mesdheun, nga që partneriteti është një term shumë kërkues dhe shumë përmbajtësor dhe nënkupton edhe një përfshirje më të thellë, edhe një ndarje më të madhe të përgjegjësive. Po ashtu, në këtë vazhd, kemi diskutuar edhe për rëndësinë e krijimit të një hapësire më të madhe në bashkëkryesim të grupit të kontaktit për mesdheun për vetë vendet e mesdheut. Ideja është që në momentin që jemi të gatshëm të marrim një vendim të tillë, grupi i kontaktit për mesdheun do të bashkëkryesohet me një prej vendeve të mesdheut. Kjo do t'i shërbente një bashkëpunimi shumë gjithëpërfshirës dhe një ndarje më përmbajtësore të përgjegjësive. Po ashtu, ne jemi të gatshëm dhe që tutje, pasi këto ndryshime eventualisht të kalojnë, që të dëgjojmë me kujdes
të gjitha propozimet që vinë prej vendeve të mesdheut dhe ato të reflektohen drejt për drejt në agjendën e përbashkët. Ne po ashtu nënvizojmë rëndësinë që vendet e mesdheut të përfshihen në nivelet të larta të diskutimeve politike të OSBE-s në përgjithësi. Derisa Shqipëria përgatitet për marrjen përsipër të drejtimit të OSBE-s, ne presim me kënaqësi po ashtu të bashkëpunojmë me kryetarin e ardhshëm të grupit të kontaktit për OSBE-n, i cili do të identifikohet së shpejti. Mbyllja e kësaj konference shënon edhe hyrjen në fazën përfundimtare të përgatitjeve për marrjen e kryesisë të OSBE-s për vitin 2020. Nënvizoj edhe një herë se Shqipëria ka bërë të gjitha përgatitjet e nevojshme për të përballuar me sfidat e kryesisë së OSBE-s vitin e ardhshëm dhe po ashtu është në shfrytëzim tepër të mirë qoftë ekspertizës teknike, qoftë përvojës politike për të qëndruar në lartësinë e detyrës. Ne po punojmë ngushtë me partnerët tanë në trojkë, veçanërisht pra me Italinë dhe Slovakinë, si dhe me sekretariatin e OSBE-s në vazhdimsi për të qëndruar përballë të gjitha detyrave që Shqipëria do të ketë nga viti 2020 e tutje. Nga këndvështrimi i Shqipërisë, ne e shohim si jashtëzakonisht të rëndësishme marrjen e kryesisë së OSBE-s. Në fakt është suksesi më i madh në historinë e diplomacisë shumë palëshe të Shqipërisë, ndoshta që nga antarësimi në NATO, dhe ne besojmë se Shqipëria do të kontribuojë përmbajtësisht e fuqimisht, jo vetëm në stabilitetin rajonal e në promovimin e bashkëpunimit konstruktiv në gjithë hapësirën e OSBE-s, por edhe më gjerë. Shqipëria gëzon përgatitjen e nevojshme e besimin e duhur për të qenë një partner i përgjegjshëm e i besueshëm brenda OSBE-s dhe për të kryer të gjitha detyrat që kërkohen nga ajo me marrjen e kryesisë. Ju falenderoj edhe një herë jashtëzakonisht shumë për vëmendjen dhe mbetem në shërbimin tuaj për çdo pyetje që mund të keni. Ndërkohë i kaloj fjalën sekretarit të përgjithshëm. Sekretar, fjala për ju. Thank you very much, Minister. Ladies and gentlemen, thanks for coming here today. Thanks for your interest for the OSCE. It's an honor for me to join Minister Xhaka in closing the 2019 Mediterranean Conference in Tirana. I believe Albania did great work this year, chairing the Mediterranean Contact Group of the OSCE. It showcased Albania's ambition to play a bridge-building role between Europe and our neighboring regions to the south. This year, as the Minister has alluded to, we are marking the 25th anniversary of the OSCE Mediterranean Partnership. But clearly, this conference was more than just a commemorative event. We all put forward ideas on how to further strengthen cooperation between Europe and the Mediterranean for the next quarter of a century. Our goal here is to make our Mediterranean partnership even stronger and more operational, so that we can more effectively address challenges such as terrorism, prevention of violent extremism, combating trafficking of all sorts, addressing cybersecurity threats, as well as seize opportunities such as, for instance, energy cooperation. I have personally encouraged the OSCE participating states and partners to proactively shape the future vision for our partnership, and that has been discussed. We have to establish a clear OSCE niche and fully articulate the added value that our organization can bring to Mediterranean initiatives. We are assessing which policy areas are more suitable and promising for our future cooperation.
our partners, that is Algeria, Egypt, Israel, Jordan, Morocco, and Tunisia, well, they have a key role to play in determining the future pace and the future path of our cooperation. At the end, the success of our partnership has been and will remain a joint endeavor. Thanks again for covering our work, and I am, of course, ready to take a couple of questions. Thank you. Televizioni Ora. Zoti Greminger, kryetari i Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha, deklaroi pas takimit me juve Are you going to... Zoti Greminger, kryetari i Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha, pas takimit me juve në selinë e Partisë Demokratike, deklaroi se OSBE është angazhuar për të luajtur dhe një rol ndërmjetësues për të ulur palët në dialog. Keni marrë dhe dakordsinë e zotit Rama, kryeministit Rama, me që keni zhvilluar një takim sot gjatë ditës së sotme? Faleminderit. Well, thanks for your question. I said to all of my interlocutors what the OEC can and what we can't do. Now, a focus of our discussion was electoral reform. And here I said the OEC can basically do three things. We can bring in technical expertise. Second, we can remind not only Albania, all participating states of the OEC, of the principles and commitments that participating states have subscribed to. And thirdly, we can facilitate dialogue. We can offer space for dialogue. I think that is what we can do. What we can't do is take political decisions on steps to be taken in the area of electoral reform. We do hope, of course, that ODIHR's recommendations are being taken seriously and being implemented. What we cannot do is choose the electoral system that this country wants to opt for. Here again, we can bring in expertise, experience from others, and facilitate dialogue. I think it is important to see, what a national organization like the OEC can do and what we can't do in promoting a reform process. Klementina Cënkollari nga televizioni A2 CNN. Pyetja është fillimisht për zotin Greminger. Zotin Greminger, kryeministri Rama ka folur për një ndarje të reformës zgjedhore në dy faza që më së pari adreson rekomandimet e OSBE ODIHR. A do të ishte dhe ju në mbështetje të këtij mekanizmi? Dhe kur përmendët çështjen e sistemit zgjedhor, fjalia juaj, deklarata juaj vjen pas komunikimeve që keni pasur si me zotin Rama dhe me zotin Basha. Do të thotë që kanë shkuar diskutimet deri tek çështja e sistemit dhe nuk ka një dakordsi për këtë. Pra ju takimit me të dy, mendoni se ka shanse reale për afrimin e dialogut? Yes, of course, I'm aware that there are these two aspects. There is what is being referred to as electoral reform, and here I think there is also there are clear objectives in the sense of ODIHR recommendations to be implemented, and there is a discussion on the electoral system. I think this is not up to us to sequence a dialogue on these issues.
this is up to the political stakeholders of this country. Again, I think I said before clearly what we can offer to support such processes and what we can't. I have two questions. The first question is for our Albanian foreign minister. As you are ready to take the leadership of the OSBE for the next year, my question is related with a request by the Serbian foreign minister to not promote the membership of Kosovo in this international organization. Are you going to do that? And the question for the Secretary General is related with the electoral reform too. So, if the extra-parliamentary opposition will not attend the parliamentary election, does the OSCE will send observers on that kind of elections, like you did in June 30 elections, local elections? Thank you. Atëherë konsideroj se duhet të sqaruar që këtu janë dy rrafshe që përcaktojnë bashkëpunimin ton me Kosovë dhe një tjetër që është roli i Shqipërisë në kuadër të OSBE-s. Sa i përket rrafshit dy palësh, Shqipëria është e përkushtuar të thellojë bashkëpunimin me Kosovën, edhe më tepër se sa që ka qenë deri tash, dhe natyrisht ju jeni të vetëdijshëm për prioritetet që kemi shpalosur sa i përket çështjes së Kosovës. Sidoqoftë, rrafshi i dytë është pozicioni i Shqipërisë në organizata shumëpalëshe dhe në kuadër të OSBE-s, Shqipërisë i takon të jetë një kryesuese e përgjegjshme dhe që natyrisht shterron edhe pozicionet e të gjitha vendeve pjesëmarrëse. Faleminderit shumë. Has a proven electoral observation methodology. And basically, this methodology starts with a request by the authorities of a participating state to observe elections. Once such a request is submitted, we, that is ODIHR, comes in with a so-called needs assessment mission, and then in function of this needs assessment mission, the kind of electoral observation mission is defined. That's, I think, pretty clear and straightforward. Ani Ruci from Deutsche Welle. Kam dy pyetje, një për ministrin Sakaj, edhe një tjetër për zotin Greminger. Për ministrin Sakaj, zotin ministër, ju lutem, a mund të thoni se si do vazhdojnë procesi për negociatat e antarësimit, sepse ka shumë në shtyp dhe nga sa kemi lexuar ka disa variante, samiti i Zagrebit, vendor, ju lutem, si do vazhdojnë negociatat? Faleminderit. Kjo është një çështje që do të kisha dashur ta shtjelloj më hollësisht në një format tjetër dhe jo në këtë konferencë, me qenë se këtu jemi për një varg çështjesh tjera, sidoqoftë për të qenë korrekt në raport me ju, po nënvizoj dy elemente kryesore. Elementi i parë është që komisioni pritet të përpiloj metodologjinë e re e cila do të përbën bazën e negociatave për antarësim në të ardhmen. Pa ndryshimin e metodologjisë, nuk do të ketë asnjë vendimarrje për çeljen e negociatave. Elementi i dytë është se vetë Këshilli Evropian ka konfirmuar se do të diskutoj edhe një herë për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut me vullnetin për të pasur një vendimarrje pozitive para muajit maj të vitit 2020. Sidoqoftë, kjo është një përpjekje tentative dhe nuk është një garancë e përfunduar se brenda këtij harku kohor do të ketë një vendimarrje pozitive për Shqipërinë. Pra është niveli teknik i ndryshimit të metodologjisë të negocimit për antarësim që do të bëhet nga komisioni dhe kemi një nivel më politik i cili po ashtu varet nga klima e përgjithshme që mbizotron në Evropë sa i përket zgjerimit dhe gatishmëria e vendeve anëtare për t'u kthyer kësaj çështje edhe një herë në pjesën e parë të vitit të ardhshëm. For Mr. Greminger,
Please, could you say what would you consider priorities in the partnership or in the cooperation between OSCE and the Mediterranean countries that you just mentioned out? Thank you. Well, I think in my introductory remarks, I said what is essential. A, these priorities need to be defined in dialogue between partners and the participating states. And I think the driving force in this process are the partners. They need to tell us what they want to focus on. I think I alluded to a number of issues where I see an added value. Clearly combating terrorism, preventing violent extremism, but also addressing cybersecurity threats, helping states to deal with cybercrime is an issue. I think we have, when it comes to combating trafficking in human beings, I think we have developed very interesting approaches. We just conducted together with Italy in Vicenza a training that is scenario-based, that involves all stakeholders that are relevant in combating human trafficking. And we just did the first exercise a few weeks ago in Vicenza together with our Mediterranean partners. And that's clearly an area that basically implies combating crime along migration routes. I think that's an added value of our organization. But perhaps there are other areas, that I'm not referring to right now. This is why I call for making this partnership more strategic, more medium term, give it a clear thematic profile. We need to define the 3 to 5 areas where this partnership can make a difference, as opposed to other dialogue fora that exist in the international community. Thank you.